krimin e parfumeve të ambientit për markat e luksit, për hotelet e luksit, për ambiente. A ti prodhon për të tretët, do më thënë, jo drejt për drejt, prodhon me porosi për kompanit që i përdorin këto? Po, ne prodhojmë, krijojmë parfumin, i prodhojmë, edhe kemi dhe gjitha ato aparate që janë profesionale për shpërndarjen e parfumit. Për shumë, kur hynë në një hotel që ka një aromë të mirë, këtu për shumë, në hotelit e luksit, ajo aroma është studiuar, është krimi, është bërë duke marrë shumë në... Identitetin e hotelit. Identitetin e hotelit, ashtu edhe vlerat e markës të hotelit. Mbas 27 vjetësh që e larguar nga Shqipëria, kthehesh shpesh në Shqipëri? Jam kthyer jo vaj shpesh, po tani kam qenë u kthyva sepse ideja ime është që të krijoj edhe këtë biznes në Shqipëri, dua që të konektohem me vendin tim edhe unë. Edhe dëshira ime është ëndra ime që të krijoj identitetin e Shqipërisë në parfum. Një identitet, një parfum që të shpërndahet në vendet që janë turistike, që të identifikojmë Shqipërinë, mund tjetë aeroporti, mund tjetë institucione të shtetit. Ida, ka ndryshuar Shqipëria nga kthimet e fundit? Po, ka ndryshuar dhe shof që ka ndryshuar, për mua ka ndryshuar këto vitet e fundit më mirë, do të them këto 5 vitet e fundit, sepse kur kam ardhur fillim me bashkëshortin tim francez, faktikisht e kisha shumë stres sepse më dukesh vendi im i shkatruar, nuk shkonte në drejtimin e mirë. Në fillim filluan të prenin pemën dhe ndërtonin çdo gjë me beton, të betononin sidomos qytetin tim Durrës. Më ka ardhur shumë keq që u ka çfiguruar, nuk është si Durrësi më përpara, po shoh që tani po mbjellin akoma gjelbërim pemët sepse është e rëndësishme. Jo vetëm të betonojmë, nuk duhet ta mbajmë këtë bukurinë në vendin tonë, jo ta shfigurojmë. Pra, që nga ania e të rrequr për dalë në Itali, tani jetë ëndra për të kthyer për të krijuar një parfum që të ketë identitetin e Shqipërisë. Po. Shumë faleminderit. Atëherë kisha Ida Kokosharin nga Gjeneva e Zvicrës. Faleminderit Ida. Faleminderit ju. Atëherë do të kaloj, pra nga Ida do të kaloj tek Valentin Markbukaj në Adelaide. Valentin, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë mëngjesi këtu, faktikisht. Pa e mirë mëngjes, arrova aty është mirë mëngjes. Ti ke qënë ju keni qënë këngëtar me Djemë të Dedit, po si dole në Adelaide? Jo, këngëtari ka qënë Genti. Falë, po ka qënë Genti. Ka qënë kompozitori, kompozitori, tastieristi i Djemë të Dedit. Si dole në Adelaide? Faktikisht unë kam qënë në Austri, duke studiu kompozicion në 2007 në kam ikatu, dhe në vitin 2000 erdi motra me gjithë burën e saj në Vien, dhe më ka bënë një 2 muaj politik për të ardhur këtu në Adelaide, në Australi. Se motra jeton të në Adelaide, ha? Jeton të në Adelaide në atë kohë, kurse mu dukte si një planet tjetër në atë kohë, jo, që do vinë në Australi, që do bëjë atje. Fakt është nga vëndet më të mira në botë ku mund të rishë. Po, dhe ja doli, mas 2 muajsh më bindi të visi vizitor fillimisht, dhe me njëti, herën e parë që erdha, me pëlqej klima, me pëlqej njerëzit, me pëlqej kultura, me pëlqej çdo gjë. Dhe here I am, 24 vjetë më vonë prapë në Australi. 24 vjetë këtë anë që rri në Australi, e? 24 vjetë po më bëhen. Me se e marë, Valentin, gjatë saj kohë? Unë jam producent muziket, pra music producer, si që thënë këtu, dhe kam një studio time, recording studio, studio incizimesh, po? Full production, kam studiu ingjinerëzërit, kam studiu IT, pas i studiova dhe kompozicion në Vien, se më do të ta bëhe dhe kam pas edhe si andër, studi e qizimi dhe kjo është biznesi që kam këtu, dhe më thëmë jam music producer. A të pys njerë si shqiptarët tipik, fiton shumë lek me këta? Se shqiptarët po shumë dhe sa fiton nuk të quin vare. Po mirë, për një shqiptarë tipik sa shumë. E shqiptari tipik nuk e di asë njerë sa shumë.
Di vetëm shumë, pastaj se sa, se da del nuk e llogarin. Se këtë në fakt edhe unë bëj shpesh të pyetje, çdo më thoni pasur, sa thon ky është i pasur, çdo më thoni pasur dhe çdo më thon i zakonshëm, po asnjëherë nuk e kanë përgjigjen eksakte. Nëse se kjo ishte Për ta marr Valentinin me qira $120 në orë jam. $120 në orë. Me gjithë studion tim, po. Me gjithë studion, po e the këtë i nisë gjysmën e Shqipërisë për atje. I bërë inxhinier zëri. Që do marr prizi. A ka komunitet shqiptar aty Valentin në Adelaide? Jemi një komunitet i vogël, ka. Jemi një komunitet i vogël, po jemi një komunitet simpatik, do thoya. Qa bën përshtypje komuniteti jonë me nëshim me ata në Europë, dhe thoja, se jemi në qik me më konservativ dhe më familjar, dhe thoja. Po, në që kuptim më konservativ? Kuti, ndoshta kur vim nga Europa, dhe thoja, jemi të prafambetër. Po, jo se jemi të prafambetër, mos ke që kuptim, por nuk e di... Po, ku e shifnim prafambetjen, në cilat detaje? E shohim prafambetjen në jo modernizim, ose si themi jo në ekstravagancë, you know? Ja, po, nuk e di, është një komunitet që ka prioritet familjen, do thoja. Janë shumë familjarë në Australi. Ndoshta në ndryshim me vendet në Europë. A je kthyer në Shqipëri këto kohë, shpesh? Kohët e funit gjithnjë më shumë, Bledi. Jam edhe duke bërë disa projekte dhe me Djemë të Detit, unë kam bërë dhe solo, por edhe me Djemë të Detit, kemi release vjetë një videoklip kohë pa ty, para një mujtë kam qenë në Shqipëri, kemi release dhe një videoklip tjetër, dhe gjithnjë me shumë janë duke u këthyrë. Do dhe në janë tërheqja e rënjëve është e fortë, për deri sa ke filluar të thesh gjithmonë më shpesh. Absolutisht, dhe së fundit, gjëja më bukur është që kur fëmijët, unë kam dy djemë, kur e kanë marrë vesh se ato mund të kenë pasaportë shqiptare, të betohem ajo ka qenë momenti më i lumtur në jetën e tyre, po ti shikoje, do të thonë, kërcenin, unë mund të jem shqiptar, po, në tavan, do të thonë. Edhe ju a nxorë pasaportat shqiptare, apo jo? Në këtë verë do vi, sepse do shkoj edhe për të shohë edhe kampionat evropian dhe do bëhen shqiptar. Ato janë shqiptar, po... Ti po vjen dhe për kombëtaren, do më thënë. Edhe për support. Pa tjetër. Çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria në Adelaide? Po çdo gjë, më burë. Po çdo gjë, edhe andra që i shoh, nuk i shoh sikur... Nuk i shoh se... I shoh me problemet me punë këtu në Australi, po edhe andra që i shoh duke ndollur në Shqipëri. Unë e kam marrë injection, unë kam qenë 22 vjeç, nuk kam ikë nga Shqipëria. Andrat i shep në Shqipëri, a? Po, edhe andrat, dhe me thonë një ma që... Për gjithë do gjamë mungën, gjithë do gjamë, njerëzit, po dhe rrugët, po humori, ushqimet, plajët, unë jam brejt në lejsh. Po, e di... Gjithë do gjamë mungën, e Shqipëria. Po, lejshat ka ndryshu, ta është një e këthyër së punëmi? Ka ndryshu, por kemi ndryshu të dy, edhe lejshat dhe unë. Në drejtimet kunder, da. Ashtë, se po mbanë gati 29 vjetë që kam lënë Shqipërinë, se gati 4-5 vjetë kam jetu dhe në Austrinë, në Gjermani, para se të vijë në Australië, kështë që është një kohë gjatë. Në bas 29 vjetë, është thua që ke bashkë pytja fundit, që ke bashkëpunime me Shqipërinë, atë shkonë në jenë mëndë këthesh dhe të vendosë Shqipëri? Të them drejtën, është ai mendimi që sa herë që e mendoj, më bënd të ndihë mirë, hava si një di do këthejm Shqipëri. Pa tjetër që më shkonë nërmën. A do këthejm, as do këthejm, nuk e di, po pa tjetër. Po është, ne Shqiptarë të themi të mbanë me një loj gajreti ajo ideja që je. Absolutisht. Që mund të këthejm.